Mirë, do lidhe me Teodor Gjerga, në gazetarin e Euronews Albanias në Shkodër. Teodor, për shëndes, mirë mbrëma, si është Shkodra, tani që flasim? Në fakt, të Mirela, ka që një ditë e fështirë për gjithë qytetarë në Shkodër, ku kryej fjale gjdo të rizë, gjdo kafe, gjdo takimi mes njerëzish, ka qënë gjarë e rëndë, dhe cila ka tronditur jo pak kërë qëndrën e Veriut. Qyteti ka qënë shumë nga dalë, ditën e sot me përhirës vërtetës, janë për cjellë për në banesën e fundit tre viktimat, të cilën betën të vdekur në atentatin e 24 orëve më parë, ndërsa duhet thënë që kur kanë kaluar më shumë se 24 orë, ende policia Shkodrës nuk ka arritur që të bje në gjurmët e autorëve dyshuar të kësaj ngjarje. Sërish po vjojnë hetimet, janë shoqëruar të tjerë persona për të marrë në pyetje, por ende deri në këto momente nuk kemi asnjë të dyshuar apo të shpallur në kërkim në lidhje me këtë ngjarje të rëndë që ka tronditur qytetin. Le të themi janë sekuestruar gjitha kamerat e sigurisë dhe tashmë të paktën policia Shkodrës duket se ka ngritur ose ka vërtetuar dinamikën në cilën ka ndodhur ngjarja, ku automjeti me të cilin ulltonin dy viktimat është ndjekur paralelisht për të paktën 150 metra nga automjeti i autorëve dyshuar të kësaj ngjarje, duke qëlluar në mënyrë të vazhdueshme nga dy qitës. Deri në momentin ku automjeti ka humbur kontrollin, ka aksidentuar fillimisht çiftin i cili ulltonte me motor dhe më pas është shkapetur në murin avullin për të ndalur aty më pas. Personat cilët dyshohet që janë autorët kësaj ngjarje më pas janë larguar për në drejtim të rrugës nacionale Shkodër-Hanihotit për të ndalur për ndjekur automjetin e tyre në zonën e Golemit më pas për të larguar në drejtim pa ditur. Teodor, edhe njerë, për personin dyshuar të tretë që mund të ketë qënë në vetë ngjarje, ka informacione zyrtare apo qoftë edhe në informacionet operative që mund të kesh? Çfarë mund të thuash në lidhje me këtë pretendim të ngritur, me këtë dyshim të ngritur? Atëherë, Mirela, preferoj që të referohem pak të njoftimeve zyrtare të policisë të Shkodrës, të cilët, më lejo ta theksoj, kanë qënë tejet të avasht dhe tejet jo transparent në raportimin e kësaj ngjarje, pasi çdo raportim i tyre ka qenë shumë herë me vonesë dhe në asnjë nga raportimet e tyre zyrtare në komunikatat për shtyp nuk ka pasur një person të tretë të cilit ketë qenë duke hutuar me dy të ndjerë tashmë në automjetin tip Mercedes-Benz. Dua të thënë fakt që dyshohet paktën sipas pamjeve që janë të transmetuara në rrjetet sociale, por që u transmetuan edhe në Euronews Albania, dyshohet që të jetë një person i tretë, por preferoj që të mbesim në versionet zyrtare. Në versionet zyrtare dhe atje mbetemi. Pritet që në orë vijim të hedhë më shumë dritë. E kuptoj, atje mbetemi. Më shumë dritë rreth dinamikës. E qartë, raportimi jot është konform burimit zyrtar. E kuptoj. Teodor, patjetër që policia do bëj punën e saj, gazetar apo njerëz të cilët investigojnë do bëjnë punën e tyre se cili është në drejtën e tij. Ajo që na intereson më shumë gjithve në fakt është Shkodra, a është sot një qytet i friksuar, Teodor? Shkodra në të në shoj që ka ndalë, por ajo Shkodra që njojmë ne, me ato pulsin e saj të reagimit, nuk është se po të ndjehet shumë. Shkodra është e friksuar dhe është mbyllur në shtëpi, sepse ka frikë nga ata njerëz të cilët mund të kenë sapë për të larë me njëri tjetrin, apo nuk ka mbështetjen e duhur nga shteti dhe nga uniforma e këtij fundit. Në fakt, është një pyetje e vështirë, Mirela. Ajo që më mendoj unë, edhe si qytetari i Shkodrës, Shkodra më shumë është e zhgënjur për shkak se nuk ka një formë reagimi, nuk ka një alternativë reagimi dhe mbi të gjitha duket se është edhe e tradhtuar nga të gjithë, pasi në këtë moment qyteti seriozisht ka përjetuar një traumë të përsëritur, është kthyer vite më parë kur lufta mes bandave ishte tetë fort në vitin 2018 kur ajo nisi dhe për të ardhur në ditët e sotme ku një skenë e tillë në qendër të qytetit, pasi Lagja Dobraç nuk është periferi, por është e paktën edhe vendi ku ka ndodhur ngjarja është një nga zonat e cila ka qarkullim të madh të automjeteve, ka krijuar sërish atë frigën
le të themi atë nuk e di si ta them, është një situatë kaotike për hirs të vërtetës dhe nuk ka pasur asat buzëqeshje, nuk ka pasur asat shkëlqimin e ditëve normale, por pavarësisht se ka qenë një ditë e bukur me diell, le të themi e dielli nuk është se ka ngrohur shumë ditën e sotme, fort po shtrit një diell e pak po nxe. Nis një nga vargjet e eposit kreshnikëve, po. Patër. Mirë, unë Teodor falenderoj, më thon drejtën, duhet që drejtësia të lëviz, policia të bëj punën e saj dhe kjo ngjarje e cila është mërzitësh shumë e rëndë, tepër makabre, të ketë autor dhe mos mbes si ato ngjarje që jemi mësuar në Shkodër që kanë shumë bujë, shumë zë, shumë premtime nga politika, nga kupola e shtetit për ta zbardhur, por mbetet gjithmonë në kuadrin e deklaratave dhe asnjëherë nuk ka autor kur krijimi bandat godasin në Shkodër. E qartë, Teodor. Qyteti e di kush vret. Sot fole me zemër, nuk raportove si gazetar. Unë të falenderoj shumë, Teodor Gjerga, për gjithë informacionin dhe për këtë komunikim që patëm së bashku.